Qytetarët në Maqedoninë e Veriut po votojnë këtë të mërkurë për të zgjedhur presidentin e ri të vendit. Mbi 1.8 milion qytetarë me të drejtë vote, do të zgjedhin mes 7 kandidatëve presidentin e ardhshëm të Maqedonisë së Veriut në raundin e parë të votimit. Sipas të dhënave nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në Maqedoninë e Veriut, pjesëmarrja në zgjedhje deri në orën 13 ishte në nivelin e 24.82%, ose thënë ndryshe, mbi 438.000 qytetarë kishin shprehur vullnetin e tyre politik. Në Garjan, Stevo Pendarovski, një kandidat i socialdemokratëve pro-europian i cili ka kundërshtare, Gordana Slijanovska Davkova nga opozita e VRMO-DPMNE. Në këto zgjedhje presidenciale, shqiptarët përfaqësohen të përçarë me koalicionin Vlen që ka si kandidat për garën presidenciale Arben Taravarin dhe koalicionin Fronti Europian në ndrejtimin e Bashkimit Demokratik për Integrim, që ka si kandidat të tyre për zgjedhjet presidenciale ministrin e punëve të jashtme Bujar Usmani. Kryeministri i parë shqiptar i Maqedonisë së Veriut Talat Xhaferi në një prononcim për mediat deklaroi se qytetarët votojnë këtë të mërkurë për të zgjedhur se në çfarë drejtimi do të shkojë vendi në të ardhmen. Uroj që çdo një prej qytetarëve shfrytëzon drejtën dhe apel që çdo një të del në vend votim dhe të shfrytëzon drejtën e vet dhe të përcaktohet për një nga kandidatët. Dhe besoj që gjithë të pjesëmarrësit kanë për obligim që vendit të sigurojnë rrugtim të sigurt në Unionin Evropian. Të njëjtën deklaratë nga Korçova bëri edhe kreu i BDI Alia Meti, i cili u bëri thirrje qytetarëve që të drejtohen kutive të votimit për të zgjedhur mbi të ardhmen e tyre. Disa herë kam theksuar, këto nuk janë zgjedhje do si do, ky është një referendum ku do të përcaktohen qytetarët e Republikës së Maqedonisë, a janë për Europë, a janë për ardhmëri, a janë për stabilitet dhe siguri të qëndrueshme, a janë për rregullim të marrëdhënieve të qëndrueshme me të gjithë fqinjët si një detyrim dhe obligim i domosdoshëm për të aderuar në Bashkimin Evropian. Bujar Usmani, ministri i punëve të jashtme në Maqedoninë e Veriut, i cili kandidon për president, deklaroi se sot qytetarët po zgjedhin nëse duan integrimin e vendit në Bashkimin Evropian apo izolimin e tij. Faleminderit shumë për prezencën tuaj. Inkurajoj qytetarët që të dalin në numër sa më të madh, të votojnë sipas bindjes tyre, sipas vullnetit tyre, por të votojnë me qëllim dhe shpresë për një të ardhme më të mirë për vendin tonë. Shteti është në udhkryq, dy opcione janë para nesh dhe qytetarët duhet vendosin në për një prej këtyre opcioneve, integrimin apo izolimin. Në prononcimin e tyre për ABC News, shqiptarët e Maqedonisë së Veriut deklaruan se për ta ky është një rast historik që duhet shfrytzuar dhe të gjithë duhet ju drejtohen kutive të votimit. Presim të jetë një proces zgjedhor i qetë, fitojnë më të mirët, ka që kisha. Sa me rëndësi është kjo votë sot? Po, me rëndësi, gjdo votim është me rëndësi, se ne vendosim kush dhe të në përfaqësoj, kush dhe të kryetari i shtetit në këtë rast e është. Besoj se gjdo votë për shqiptarët është me rëndësi, gjdo erë. Duhet votojnë shqiptarët. Qendrat e votimit të cilat janë hapur që prej orës 7 të mëngjesit pritet të mbyllen në orën 19:00. Për të shpallur fitues një nga 7 kandidatët e kësaj gare presidenciale, duhet marrë mbi 50% të votave në raundin e parë, gjë kjo që ka pak gjasa të ndodhë. Dy kandidatët më të votuar të kësaj të mërkure pritet që të shkojnë në balotazhin e 8 maj që do të vendos se kush do të jetë presidenti i ri i Maqedonisë së Veriut.